Le të trajtojmë tani ekuilibrat jonik. Ekuilibrat jonik vendosen në tretësirat ujore të elektrolitëve. Kështu, ato mund të vendosen gjatë shpërbashkimit në jone të acideve apo bazave të dopta, apo gjatë procesit të tretshmërisë së një substance të ngurtë. Çfarë ndodh me një substancë të ngurtë kur hidhet në ujë? Substanca e ngurtë, duke marrë parasysh kriprat apo bazat, kanë ndërtim kristalor jonik, ku në nyjet e rrjetës kristalore vendosen në mënyrë të alternuar jonet pozitive dhe negative, që formojnë kripën ose që formojnë bazën. Kur një kristal hidhet në ujë, molekulat polare të ujit rrethojnë jonet që ndodhen në sipërfaqe të kristalit dhe konkretisht jonet pozitive i rrethojnë me anë të skajit pozitiv të tyre, duke kujtuar që molekulat e ujit janë molekula polare, sillen si dipole elektrike, ku ngarkesa pozitive dhe negative brenda molekulës formojnë një dipol që ndodhen në një largësi të caktuar, ndërsa jonet pozitive rrethohen nga molekula uji me të rrethuar nga skaji negativ i këtyre molekulave. Lindin forcat jon dipol, pra midis joneve të kristalit dhe molekulave polare të ujit. Si rezultat i forcës tërheqëse të molekulave polare të ujit, fillojnë që jonet të shkëputen nga kristali dhe të kalojnë në tretësirë. Jonet pozitive, po kështu edhe jonet negative. Çdo jon që del nga kristali në tretësirë rrethohet nga një numër i caktuar molekulash uji. Prandaj quhen edhe jone të hidratuara. Mirëpo, me largimin e joneve nga kristali, fillon që substanca e ngurtë të tretet. Mirëpo, kur përqëndrimi i joneve në tretësirë rritet, atëherë tretësira fillon të ngopet, dhe kur ngopet tretësira me jonet të hidratuara, fillojnë që jonet e hidratuara të rikthehen përsëri në kristal. Fillon të arrihet ekuilibri. Sa jone shkëputen nga kristali në tretësirë ujore, aq jone kalojnë nga tretësira në kristal. Atëherë këtë gjendje ekuilibri ne e shprehim me anë të barazimit, ku MA kam shënuar formulën e përgjithshme të një kripe, një substance e ngurtë, dhe në momentin kur arrihet tretësirë e ngopur, kemi vendosjen e gjendjes së ekuilibrit midis joneve që ndodhen në tretësirë dhe kristalit. Po me tretshmëritë të substancës, çdo të kuptojmë aftësinë që ka një substancë për të tretur në një sasi të caktuar tretësi. Kuptohet, sa më shumë, sa më e madhe të jetë tretshmëria e një substance, aq më shumë substancë tretet në një sasi të caktuar tretësi. Zakonisht, si tretës mund të shërbej molekula e ujit. Sa më pak substancë e tretur të tretet, aq më e vogël është tretshmëria e saj. Pra, substancat i ndajmë në grupe, substanca që treten mirë në ujë apo në një tretës tjetër, dhe substanca që janë pak të tretshme. Për substancat që janë pak të tretshme, gjendja e ekuilibrit arrihet shumë më shpejt. Në qoftë se për ekuilibrin, që në rastin ton kemi ekuilibër jonik, meqense kemi pjesëmarrës jonet, do të zbatonim ligjin e ekuilibrit kimik. Konstanta e ekuilibrit bazuar në përqëndrimet, e shënuar KC, do të shprehej me raportin e produktit ose prodhimit të përqëndrimit të joneve, meqense ato luajnë rolin e produkteve të reaksionit, përmbi përqëndrimin e substancës nistore që ne kemi të ngurtë. Është një ekuilibër heterogen. Ne kemi thënë që këto nuk përfshihen. Por pse?
Përqendrimi i substancave të ngurta konsiderohet një madhësi konstante. Kështu që duke e konsideruar madhësi konstante, ajo përfshihet në vlerën e konstante së ekuilibrit dhe shumëzimi i dy madhësive konstante jep një madhësi të re konstante që e kemi shënuar me KPT, konstantja e produktit të tretshmërisë. Dhe shikojmë që konstantja e produktit të tretshmërisë është e barabartë me prodhimin e përqendrimit të joneve që vinë nga tretshmëria e një substance të ngurtë. Në qoftë se para joneve do kemi koeficient, atëherë përqendrimet e joneve do t'i ngrejmë në fuqi me koeficientët para tyre. Le ta konkretizojmë me anë të një shembulli konkret në formën e një ushtrimi. Jepet konstantja e produktit të tretshmërisë për jodatin e plumbit e barabartë me 2.5 herë 10 në fuqi minus 15. Dua të sqaroj diçka, po të shikojmë. 10 në fuqi minus 15 është një vlerë shumë e vogël e konstantës së produktit të tretshmërisë. Do të thotë që përqendrimi i joneve në tretësirë është shumë i vogël. Kjo do të thotë që jodati i plumbit është një substancë që tretet shumë pak në ujë. Ushtrimi na kërkon, kur na jepet vlera e konstantës së ekuilibrit, konstantja e produktit të tretshmërisë, të llogarisim tretshmërinë e jodatit të plumbit, fillimisht në ujë të pastër dhe më pas të llogarisim tretshmërinë e jodatit të plumbit në një tretësirë ujore 0,01 molare të jodatit të kaliumit. Atëherë si do të veprojmë? Në rastin e parë, do llogarisim tretshmërinë e jodatit të plumbit në ujë të pastër. Atëherë, jodati i plumbit që është i ngurtë, një pjesë e tij do të tretet. Pjesa që tretet kalon në formën e joneve. Joneve plumb dhe 2 jone jodat me një ngarkesë negative. Shënojmë me x mol për litër tretshmërinë molare të jodatit të plumbit në ujë të pastër. Tretshmëria molare ç'do të thotë? Tregon numrin e moleve të jodatit të plumbit në rastin ton, që treten në 1 litër ujë, meqense po studioj tretshmëria në ujë të pastër. Por, tretshmëria mund të matet edhe me gram për litër, pra tregon sasinë e substancës që tretet në 1 litër tretës. Duke shënuar me x tretshmërinë molare të jodatit të plumbit, tregon që x mole plumb, x mole jodat plumbi, treten ose kalojnë në formë jonesh. Atëherë, sa jone plumb dhe sa jone jodat do të na formohen? Po të shikojmë këtë barazim, ne shikojmë raportin që ekziston midis jodatit të plumbit dhe joneve që vinë nga tretshmëria e tij. 1 mol jodat plumbi po të tretej do të formonte 1 mol jon plumb dhe 2 mol jone jodat. Pra kemi raportin 1, 1, 2. Ne nuk na tretet 1 mol. Ne na tretet x mol, kaq e shënuam ne tretshmërinë molare. Kur tretet x mol plumb, do të formohen x mol jone plumb dhe 2x mol jone jodat. Pra përqendrimi i joneve jodat do jetë 2 herë më i madh se tretshmëria molare, meqense raportin e kemi 1:2. Duke zbatuar formulën e konstantës së produktit të tretshmërisë, që është e barabartë me prodhimin e përqendrimit të joneve që vinë nga tretshmëria, ngritur në fuqi me koeficientët para këtyre joneve. Para joneve jodat, ne kemi koeficientin 2. Prandaj, përqendrimin e joneve jodat do ta ngrijmë në fuqi të dytë. Po sa e kemi përqendrimin e joneve plumb? Përqendrimi i joneve plumb është sasia e joneve që përftohet
Dhe ne nga tretja e jodatit të plumbit e x mol jodat plumbi, na janë formuar x mol jone plumb, kaq është përqëndrimi i joneve plumb, ndërsa përqëndrimi i joneve jodat është 2x mol jon për litër. Duke e zvendësuar tek formula, vlerën e konstantes së produktit të tretshmërisë e kemi në të dhëna 2.5 herë 10 në fuqi minus 15. E barabart, përqëndrimin e joneve plumb e kemi x, përqëndrimin e joneve jodat e kemi 2x, por këtë përqëndrim do ta ngrim në fuqi të dytë. Kini kujdes, ngritja në fuqi do t'jetë së bashku me dyshin. Duke zgjitur këtë ekuacion matematik, x-i deli barabart me rënjën me tregus 3 të 2.5 herë 10 në fuqi minus 15 për mbi 4. Pse me tregus 3? X në katror herë x në të tretë, vetë x-i rënja me tregus 3. Dhe gjejmë që ky x, vlera x-i, është 3.96 herë 10 në fuqi minus 5 mol për litër, çdo të thotë kjo. Ne me x shënuam tretshmërinë molare të jodatit të plumbit në ujë të pastër. Vlerën e x-it ne e gjetëm. Kjo do të thotë se në 1 litër ujë mund të treten 3.96 herë 10 në fuqi minus 5 mol jodat plumbi. Por sa është tretshmëria e jodatit të plumbit në tretësirën 0,01 molare të jodatit të kaliumit? Pra, kur hedhim jodat plumbi në tretësirën e jodatit të kaliumit, shënon me y tretshmërinë molare të jodatit të plumbit, jo në ujë të pastër, por në tretësirën e jodatit të kaliumit. Atëherë, duke shënuar reaksionin në ekuilibër që shpreh ekuilibrin e vendosur në momentin e tretësirës së ngopur të jodatit të plumbit, do të kishim jodat plumbi që shpërbashkohet në jone plumb dhe jone jodat, por kemi edhe jodatin e kaliumit, i cili, ose më mirë themi e cila, është një krip shumë e tretshme. Do të thotë që e gjithë sasia e kripës së ngurtë është e shpërbashkuar në jone, prandaj reaksionin e paraqesim me një shigjet në jone kalium dhe jone jodat. Atëherë, sa është përqëndrimi i të gjithë joneve? Le të shikojmë. Unë pak më parë thash, shënojmë me y tretshmërinë molare të jodatit të plumbit në tretësirën e jodatit të kaliumit. Y mol jodat plumbi treten në 1 litër tretësirë 0,01 molare të jodatit të kaliumit. Por sa jone plumb dhe jone jodat na vinë nga tretshmëria e jodatit të plumbit? Me qënë se raportin e kemi 1-1-2, ne tretshmërinë molare e kemi y mol treten, do të thënë y mole kalojnë në formë jonesh. Do të na formohen y mol jone plumb dhe 2y mol jone jodat. Përsa i përket jodatit të kaliumit, përqëndrimin e kemi 0,01 molar, por me qënë se kripa e jodatit kaliumit tretet e gjitha dhe kalon në tretësirë në formë jonesh, atëherë të 0,01 mol jon, 0,01 mol jodat kaliumi do të kalojnë në formë jonesh, pra harxhohen të gjitha, duke bërë që të na formohen 0,01 mol jone kalium dhe 0,01 mol jone jodat, me qënë se raportin e kemi 1-1-1. Po të shikojmë, në gjithë tretësirën, përqëndrimin e joneve jodat, e kemi 2y na vinë nga tretshmëria e jodatit të plumbit dhe 0,01 mol jone jodat na vinë nga tretshmëria e jodatit të kaliumit, afërsisht e barabart me 0,01. Y-i është shumë i vogël
ai nuk merret parasysh. Pra përqendrimi i ioneve jodat në gjithë tretësirën do të merret parafërsisht 10 në fuqi minus 2 mol ion për litër. Ndërsa përqendrimi i ioneve plumb, meqense ionet plumb vijnë vetëm nga tretshmëria e jodatit të plumbit, do të jenë vetëm ypsilon. Atëherë, duke zvendësuar tek formula e konstantes së produktit të tretshmërisë, vlera e konstantes së produktit të tretshmërisë është 2.5 herë 10 në fuqi minus 15. Përqendrimin e ioneve plumb e kemi ypsilon mol ion për litër. Përqendrimin e ioneve jodat e kemi 10 në fuqi minus 2, e gjitha në fuqi të dytë, nga ku të panjohur kemi vetëm ypsilonin. Gjejmë vlerën e ypsilonit e barabartë me 2.5 herë 10 në fuqi minus 11 mol për litër. Por ypsiloni çfarë përfaqësonte? Ypsiloni përfaqësonte tretshmërinë molare. Pra ne kemi gjetur tretshmërinë e jodatit të plumbit në tretësirën e jodatit të kaliumit. E të ndryshe, në 1 litër tretësirë të jodatit të kaliumit, të KiO3-shit, arrim të treten 2.5 herë 10 në fuqi minus 11 mol jodat plumbi. Po të krahasojmë tretshmërinë e jodatit të plumbit në ujë të pastër dhe në tretësirën e jodatit të kaliumit, më falni, ypsilonin e kemi këtu, kjo është tretshmëria, 10 në fuqi minus 11, këtu e kemi 10 në fuqi minus 5. Shikojmë që tretshmëria e jodatit të plumbit në ujë të pastër është më e madhe. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh për arsye se jodati i kaliumit ka ion të përbashkët me kripën tonë që është një substancë pak e tretshme në ujë. Po që efekt ka ioni i përbashkët? Ioni i përbashkët e zhvendos ekuilibrin në kahun 2. Po pse? Në bazë të parimit Le Chatelier. Kur rritet përqendrimi i produktit, ekuilibri zhvendoset në kahun 2. Pra kur rritet përqendrimi i ioneve jodat, në bazë të parimit Le Chatelier duhet të zvogëlohet përqendrimi i ioneve jodat, pra të kundërshtohet ndryshimi i bërë dhe zvogëlimi ose paksimi i ioneve jodat mund të ndodhë kur zhvillohet reaksioni 2. Po kur zhvillohet reaksioni i 2, kemi formimin e jodatit të plumbit të ngurtë, pra të precipitatit. Pra pjesa që mbetet e pa tretur rritet, pjesa që tretet zvogëlohet. Ky është efekti i ionit të përbashkët. Gjithmonë, prania e një ioni të përbashkët e zvogëlon tretshmërinë e një substance.